Partia për veprim demokratik emëron të kuadro drejtuese në për institucione në mënyrë klandestine. Me që jemi në prag të përmbylljes këtij viti kalendarik, sot në sallën e kuvendit komunal, kryetari i komunës Preshevës, Shqiprim Arifi, së bashku me kryeshefin e administratës komunale, ka mbajtur një takim me punonjësit e këtij institucioni. Kryetari Arifi ka premtuar se vitin që vjen do të krijojnë administratë komunale më efikase. Për më gjërësisht, ndiqni kronikën e përgatitur. Me që jemi në prag të përmbylljes këtij viti kalendarik, sot në sallën e kuvendit komunal, kryetari i komunës Preshevës, Shqiprim Arifi, së bashku me kryeshefin e administratës komunale, ka mbajtur një takim me punonjësit e këtij institucioni. Para të pranishmëve, fjallën e mori kryeshefi administratës Agi Mimeri, i cili tha se viti 2018 ishte me përplot angazhime dhe se ka qenë një vit i suksesshëm, nga se numri i punëtorve në këtë vit është rritur për 6 punëtorë më shumë, ku përpos këtyre kemi edhe 5 punëtorë praktikantë. Kryeshefi Mimeri është ndarë i kënaqur me angazhimin, punën dhe disiplinën që kanë treguar punëtorët e administratës komunale gjatë këtij viti. Duke pas parasysh se na që nga viti 2015 kemi edhe ndalesën nga ona qeverisë për marje të punëtorëve të ri, por mund të themi se ky vit ka qenë një vit i suksesshëm edhe sa i përket punësimit të punëtorëve të ri. Ne faktikisht i kemi marrën 4 pëlqime me kualifikimet superiore, do thotë 4 punëtorë në kohë të pasaktueme, plus edhe 2 punëtorë i kemi ato përmes konkursit intern, të cilat jemi të obliguar në bazë të ligjit. Faktikisht ne për 6 punëtorë e kemi rritë numrin e të punësuarve në administratën komunale. Por për pas këtynve kemi edhe 5 punëtorë praktikantë, të cilët edhe ajo është sukses se i kemi marrë pëlqimin edhe për ata 5 punëtorë si praktikantë për të përgatit që në afatin e caktum, kur të marrin pëlqimet, të japin edhe provimet profesionale dhe të marrin statusin e punëtorit në kohë të pasaktuar. Sa i përket disiplinës, aty mund të them se pjesërisht jam i kënaqur. Një numër i të punësuarve, si duket shprehi, e kanë marrën ardhja me vones, apo dhe dalja nga vendi i punës, këte po e them pa leje të udhëhecit të shërbimit apo drejtorateve, por që për fat keq, në ndërkohë ka pas edhe të marra masa disiplinore, që me keqardhje pa them ati, jo me dëshirë, jo me knasi ato, por si duket e disa pa tjetër duhet vetëm ato masa me ndiku që pozitivisht që të përmisohen. Ju kisha lutën, se me siguri edhe kryetari më vonë rreth kësaj dhe të diskutoje ma gjërësisht, ju kisha lutën që ta respektoni orarin e punës. Me siguri se masat për këtë vit që po hymë tani, me sigurisë do të jenë ma rigoroze. Kryetari i komunës Shqiprim Arifi ka falënderuar punëtorët për angazhimin të cilën e kanë bërë secili për punën e tij. Arifi ka theksuar se jemi duke u munduar të krijojmë administratë komunale më efikase. Për vitin e ardhshëm ai ka rikujtuar se janë paraparë edhe disa ndërhyrje në administratën komunale duke u krijuar punëtorëve kushte më të mira për punë. Po ashtu Arifi theks posaçëm ka pasur edhe përkrimin e mundësive më të mira në funksionalizimin e shërbimeve që janë të nevojshme. I pari i komunës u ka uruar gjithë punojnësve vitin e ri 2019 me qëllim që viti arshëm të jetë një vit i mbarë dhe t'i gjej pranë familjarve. Unë normal sot e pata njëtë thjesht me mi uru për përfundimin e vitit dhe mi uru për vitin e ri që është në prakë. Thjesht mi u faleminderu për angazhimin të cilin e keni bërë, gjithë se cilin e vend punën e ti. Mi u faleminderu edhe për atë që jemi munduar në këtë vit të inkuadrojmi në komunën tonë, në administratën tonë, një frym të re, edhe të bashkëpunimit, por edhe të disiplinës. Gjithë atyre të cilët ju kanë përmbajt, duhet ju faleminderoj. Gjithë atyre të cilët nuk ju kanë përmbajtën, duhet ju rikujtoj se na e dim që nuk ju keni përmbajt, por thjesht ka qenë naja dashamirësia jonë që mos t'i hudhmi dykujnë në bikok të duket si kurse në po dëme bërë vetëm shtypje. Në fakt, në po mundohemi të kryojmë një administratë komunale efikase, një administratë komunale e cila nuk ndërtohet në subjektivitetet e tyre ose të nga kaluria ose në aspektin politik, por që është në nëshërbim të ose ndaj qytetarëve,
ju e dini pin vakt që unë gjithmonë kam pas dëshirë të komunikoj me gjithë juve këtu. Unë e di që e keni më thonë shumë çka, keni vërejtje, keni mungesa në sferat të ndryshme. E di këtë, këtë e dim këtë, nuk është që ne nuk jemi ajur për kërkesat apo problemet me të cilët ballafaqohen në administratë, por thjesht janë mundësijet, thjesht janë edhe një, si t'i them, një trashëgiminë të cilën unë kam tani, që është ekstrem e kompleksuar dhe komplikuar, e cila po merr kohë dhe energji dhe nerva, me thjeshtësu edhe me vu në funksion. Për vitin e arshëm, na kemi planifikuar disa ndërhyrje në administratë komunale. Kërkoj nga gjithë ju që mos ta keq kuptoni ndryshimet të cilët kemi bërë në vitin e arshëm, nëpërmjet restrukturimit infrastrukturor edhe të zyrave të juaja në 2019. Kemi bërë disa ndërhyrje, kemi bërë edhe disa shkarkime në aspektin e asaj që mos më konën shumë e ngarku me një zyrë me 1, 2, 3 apo 4, 5 punëtor. Atë kena me bërë, shpërndarje apo edhe afrimin e disa shërbimeve të cilët janë të nevojshëm të jenë të afër. Kena me bërë në vitin e arshëm që frekventimin qytetarëve brenda administratës komunale tjetë e kontroluar dhe mos tjetë ad hoc apo edhe pa plan, edhe këtë kena më munduar, jo vetëm për shkak të juvin që t'ju shkarkojmë juve me punë, por edhe për shkak të sigurisë e cila duhet të ekzistojë në infrastrukturën administrative tonë. Në vitin e arshëm edhe kam qenë një nga shtyllët e punës tonë në 2019, disiplina edhe shërbimi. Duhet t'ju lus që qytetarët se fundi fundi ata po vinë mua edhe në Facebook mua po më shruin se juve as njohin se njohin. Duhet t'ju lutem që qytetarët t'i sillni si qytetar të ndershëm, si shqiptar, por edhe si mëshdëri. Ata janë mëshdëritë tonë, ata janë neve që le japim punë. Ata neve na i paguajnë rrogët, edhe ata minimalin që e kërkojnë është që t'i respektojnë. Në fond, për gjithë fëmijët e punonjësve u shpërndan disa dhurata.